Presidentja e Gjorgji, Salomi Zurabishvili, tha të dielën se nuk e një rezultatin e zgjedhjeve parlamentare që u mbajtën të shtunën në Gjorgji. Si pasaj, vendi ka qënë viktimi një operacioni special rus. Po kështu vëzhguesit Europian thanë se zgjedhjet në Gjorgji u zhvillua në një mjedis përçarës me kërcënime të përhapura dhe rastet të dhunës fizike të cilat minuan rezultatin e zgjedhjeve. Gjorgjanët pritej të votoni nëse vendi do të vazhdon të rukëtimin e andarsimin në bashkimin Europian apo do të zhytej mëtej në ndikimin rus. Si pas Komisionit Qëndror të Zgjedhjeve, partia në pushtet ëndra Gjorgjane fitoj me 54.8% të votave, teksa u numëruan 100% e tyre. Vëzhguesit vendas gjithashtu njoftuan për shkelje të shumta në proces dhe thanë se rezultatet nuk përputhen me vullnetin e popullit Gjorgjan. Vëzhguesit e Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë thanë po ashtu se një fushatë e pabarabartë e betejës elektorale u zhvillua sa i takon financimit, minoi besimin tek rezultati dhe ngriti pikpyetje nëse zgjedhjet ishin të drejta. Edhe zyrtarët e OSBE-s thanë se kishin vërejtur raste të blerjes së votave dhe votimit të dyfisht, veçanërisht në zonat rurale. Të dielën udhëheqësit e dy prej partive opozitare, Tina Bokushava dhe Gjorgji Vazhadze, thanë se nuk do të pranojnë rezultatin dhe paralajmëruan dërë të tjera zhvillimin e protestave. Rezultati shihet si një goditje për gjorgjanët pro-perëndimor, që e shihnin procesin si një zgjedhje mes partisë në pushtet që ka thelluar lidhjet me Rusinë dhe opozitës, që synon të përshpejtojë integrimin evropian. Që nga agresioni rus në Ukrainë në shkurt të vitit 2022, marrëdhëniet e Tbilisit me perëndimin kanë pësuar rënje. Ndryshe nga shumë alat perëndimor, Gjorgjia nuk pranoi të vendoste sanksione ndaj Moskës, ndërsa retorika e ëndrrës gjorgjane është bërë gjithnjë e më proruse.